Jemi rikthyer në studio dhe dashumisht tashmë për të folur për një temë tjetër shumë interesante, siç është punësimi në Shqipëri. Shpeshherë nga opinioni qytetar kemi dëgjuar që tankohen, që nuk ka vende pune dhe kur vjen puna për të punësuar, siç është sezoni turistik veror, kemi një problem tjetër që nuk kemi burime njerëzore dhe kështu shkon kjo punë vit pas viti, vit pas viti. Një problem tjetër është edhe largimi i trimit kryesisht nga Shqipëria, por që këtë do ta diskutojmë në një tjetër ditë. Sot do të flasim pikërisht për masterclassin i cili do të zhvillohet me temën menaxhimi i burimeve njerëzore zore dhe rruga drejt punësimit. Do të jemi sot në studio për të folur për këtë temë me Nora Malaj dhe Iva Çarçiu. Mirëmëngjes dhe mirëserë. Mirëmëngjes, mirëserë. Mirëmëngjes, mirëse u gjetëm edhe një javë të mbarë e të bukur. Gjithashtu edhe për ju. Faleminderit. Është një masterclass me një temë shumë të rëndësishme dhe ku pa diskutim shpresojmë që të jetë edhe një mesazh dhe një jehon edhe për gjithë të rinjt. Cili është fokusi kryesor? E gjithë gjëja që u organizua dhe u realizua, kishte si qëllim për të parë një lidhje midis tregut të punës, tregut të dijes dhe nevojës se si kompanitë ndryshme kanë për të marë kapitalin human. Flasim shumë dhe ju e patë në gjithë kronikat që paraqitëm sot, që domosdoshmëri është zhvillimi i disa tregjeve, si turizmi, si industrit e ndryshme, industrit e fasonerive, apo industrit e shërbimeve, si domos përsa i përket shërbimeve të gastronomisë, apo shërbimeve të tjera, dhe shpesh herë shikohet që raporti i nevojës që ka të punëdhënësit me kërkesën e atij që quhet që ka nevojë për punë, shpeshherë është në disnivel. Është në disnivel për disa arsye. Studentët apo ata që nuk kanë mbaruar studimet e larta, që dalin nga tregu i dijes, janë ende të pa aft ose janë ende të pa integruar për të futur te tregu punës. Shpeshherë një pjesë e madhe e tyre kanë të identifikuar dhe mendojnë që duke mbaruar një diplomë, duke marrë një diplomë, duke mbaruar universitet, detyrimisht do shkosh në nivelet më të larta mundësisht në shtet dhe pak në sektorin privat. Ndërkohë nga ana tjetër është e domosdoshme që paralelisht me këtë të bëhet edhe një horizont pritje, pra një nevojë për të futur një interlokutim midis dy institucioneve, institucioneve që presin punonjës dhe institucionet që kërkojnë punonjës. Pra, pjesa burimore janë universitetet, ndërsa pjesa e pritshme janë subjektet, si publike dhe jo publike. Për këtë arsye ndërtohen këto zyra, që quhen zyra e menaxhimit të burimeve njerëzore, për t'i krijuar mundësinë individit që të ketë punë dhe t'i ofrohet puna atij që ka profilin e tij. Ndaj u pa dhe ideja e realizimit të këtij masterclassit, ku Iva ishte dhe ideatore, për të krijuar mundësinë e prezencës të dy kahjeve, të kahjes atyre që ka nevojë për këtë shërbim dhe të kahjes studentëve të cilët mbasi mbarojnë ose gjatë shkollës kanë mundësi për të punësuar si në punë sezonale edhe në punë të gjata. Qëndrojmë pak tek Iva, pikërisht tek fundi i fjalës që Zyshnora cilësoi. Duket sikur studentët të cilët sapo diplomohen, sapo mbarojnë shkollën, duhen të punësohen më njëherë. Nga krahu tjetër kemi pikërisht bizneset të cilat kur ti shkon të punësohesh kërkojnë minimumi me 3 vjet pune e eksperiencë. Pra, nëse ky student nuk punësohet, si do ta krijojë eksperiencën? Pra, si ishte ky bashkëveprim midis bizneseve dhe pikërisht pjesëmarrësve? Atëherë, sikurse e tha dhe Zyshnora, të paktën punësimi është një nga tematikat që sot po flitet më shumë. Ti kjo e parë në të dyja këndvështrimet, si nga ana e punëdhënësve dhe nga ana e punëmarrësve. Jemi në një moment që punëkërkuesit janë në kërkim të një pune, siç e tha dhe Zyshnora, me një pa pasur atë eksperiencën kërkojnë një punë me pritshmëri shumë të larta. Gjithashtu kemi edhe ato punëdhënës që kanë një mungesë, le të themi, për ato punëkërkues të cilët nuk kanë një eksperiencë më parshme. Përpos pjesës së punësimit, ku dhe Zysha u ndal gjatë, arsyeja një tjetër arsye pse menduam edhe zhvillimin e masterclassit ishte duke qenë se gjatë intervistave, ne të paktën realizojmë mbi 30 intervista në ditë, u pa që ka një mungesë informimi të gjithë kandidatëve për sa i përket tregut punës. Kjo si për pjesën e pritshmërive se çka kërkojnë bizneset, edhe në aspektin që nuk janë të mirë informuar të paktën dhe nga mungesa e trajnimit në për universitete, konsulencave e të tjera, përsa i përket pjesës së CV-s, letrës motivimit dhe mënyrën se si duhet ta prezantojmë veten në një kompani. Duke qenë se ne shpeshherë në zyrën e punësimit përpos pjesës së intervistave që zhvillojmë me kandidatët, deri diku
të merë rjedha gjatë bisedimeve që të zhvillosh një konsulencë me to, duke qënë se një, dy, tre gjëra nuk qëndrojnë, hiqin nga CV-ja, sepse nëse ti do thuash këto, është e sigur që punë dhënëse nuk e kërkon një kandidat të tjilë. Kështu ushtuan dhe interesat nga ana e kandidatëve, duke qenë se gati çdo ditë na vinin në përzyra kandidatë të cilët kishin nevojë për një konsulencë për sa i përket pjesës së CV-s, letrës motivimit, si duhet ta prezantojmë veten në kompani. Menduam që duke qenë se kërkesat ishin shumëta, ta organizonin në pjesën e masterclass-it, duke ftuar kështu edhe biznese, duke qenë se ne sot numërojmë qindra biznese si pjesën e sezonit, por gjithashtu edhe në Tiranë. Po ashtu edhe në pjesën e kandidatëve për shkak të mungesës së informimit. Duke qenë se zhvilluam masterclass-in, të paktën kemi marrë vlerësimet shumëta dhe kjo u pa direkt me njëherë që në bazë të intervistave që ato zhvillonin, po na vini mesazhet që Iva shikon ne u punsuam, sepse vetëm mënyra e trajnimit la për të kuptuar që kemi kandidat shumë të mirë, po punëdhënësi sot e heq atë lloj CV-je ose e heq atë kandidatin duke u bazuar vetëm në CV, sepse në momentin që shkon një CV tek punëdhënësi dhe në momentin që ka një mungesë eksperiencë, normalisht që biznesi nuk mjafton kaq pak punë, pra nga mënyra se si përpilohet CV-ja, të paktën me kriteret që ka edhe Bashkimi Evropian, se nuk mund të shkruash një CV në forum letre. Patjetër. Pra vlen që ti mos ta humbësh vendin e punës, apo jo. Për post pjesës pastaj të CV-s dhe letrës motivimi mund kishim ato kandidatë që nuk ishin ato CV-në e mirë, por dinin shumë mirë ta prezantonin veten në kompani. Gjë që kjo ishte dhe arsyeja pse ne i ftuam bizneset, se mund kishim përballë një kandidat që mund të ishte aset në atë kompani. Ndërkohë, zonja Malaj, krahas edhe asaj çfarë cilësoi Iva, do të thotë që ka një rëndësi të veçantë menaxhimit të resurseve njerëzore, teksa mbante lidhur kështu ngushtë punësimin, punëdhënësit, edhe pse jo ndoshta edhe momentet e emergjencave të ndryshme, pra për të çuar më pas këto CV të mira në tregun e punës. Ajo për cilën dhe unë e mbështeta të gjithë kauzën e Ivës dhe u bëra në një farë mënyrë një lloj promotori në pozitivitetin e gjës, ishte fakti që u lidhën disa eksperienca, unë gjithmonë i dua të rinë që kanë ide, dhe mendoj që ka arë një moment që ne që jemi shumë të rritur, duhet të mbështesim të gjithë të rinë, të cilët mendojnë që pikërisht ajo që quhet hapësira e boshe e lidhjes së tregut të punës me tregun e dijes, duhet patjetër të realizohet nga disa individ të cilët kanë edhe karizmën, kanë edhe formimin, kanë edhe energjinë, por ndërkohë duan ta bëjnë dhe punësimin. Dhe cila ishte gjëja që unë vura re në të gjithë atë realizim të parë, që unë mendoj mbas ditë të parë do të ketë shumë të tjera. E para domosdoshmëria dhe aty doli dhe një problem shumë i rëndësishëm që ne duam ta prezantojmë, po e prezantojmë sot ke ju, për herë të parë, po duam ta prezantojmë edhe në qeveri. Që në ndryshimet që duhen bërë ke ligje arsimi të lartë, pjesa e karrierës që nesër kur ti të kesh CV të mos quhesh pa karrierë, të futet në të gjithë praktikat që ti bën jo vetëm në sistemin master, po në sistemin bachelor, që do të thotë, duhet të shikohet që kurrikula mësimore të mos jetë vetëm pjesë teorike, po të jetë 60 teorike dhe 40 praktike. Kjo do të krijonte mundësinë që në vitin e parë, në vitin e dytë dhe në vitin e tretë, ai të marrë një formim profesional me disa aftësi, të cilat nesër do të jetë aftë ta qoj veten këtë tregu punës, do tjeti aftë ta prezentoj veten me CV-n më të mirë të mundshme, do tjeti aftë të shofi cilat janë elementet motivus për të dhe nga ana tjetër cilat janë pikat e ti të forta dhe pikat e dobta për t'i përpunuar. Nga ana tjetër, subjektet dhe bizneset nuk duhet të funksionojnë si ishuj të vetmuar. Ajo që ndodhë shpesherë që e marim individin dhe e tharesim në mënyrë individuale, pra ndaj dele do mosdosh me këto zyrat e punësimit që lidhen me lidhsin midis punëdhënësit dhe punëmarrësit. Që do të thotë, nuk duhet t'i çosh vetëm njeriu të punën, po duhet edhe punën që ti ditë bësh më mirë, ta vësh ke njeriu më jaft. Po që ta njofësh këtë njeriu më taft, e para duhet bësh këtë intervistën, e dyta duhet të realizosh këtë kualifikimin, prandaj quhet master class, pra për të parë, për të kualifikuar, e treta duhet të thrasësh të gjitha grupet e interesit për ti vënë përballë dhe e katërta duhet të garantosh vijushmërinë e procesit të punësimit, i cili është garant del zyra
e cila e shikon individin jo vetëm si një individ që vjen nga rruga, është e drejtë e gjithë secilit ta kërkoj këtë gjë, por dhe një individ më të profesionalizuar, më të kualifikuar, por që garanton zyra edhe vlerat, sepse janë disa vlera ke individi për të realizuar punësimin dhe për të qenë shumë të sigurt. Dhe tjetra që shumë e rëndësishme është që zyra e punësimit bën atë që shpeshherë bizneset apo universitetet nuk e bëjnë. Pra, në këshillimin e karrierës, që nuk duhet të filloj në vitin e katërt në matur, po duhet filloj që mbas klasës së 9 dhe të vazhdoj, duhet që të orientohet në mënyrë që prindrit mos i çojnë fëmijët thjesht, se nesër ai do mbaroj shkollën dhe duhet bëhet patjetër drejtor, pa eksperiencë, po duhet të kuptojmë që eksperienca mund filloj me punë sezonale, që janë punët e verës për të marrë aftësit dhe zyra bëhet një lidhës shumë i mirë dhe një pikë shumë e mirë kontakti për të krijuar një punë që nuk e dëmton individin, po që e nxit dikush se jo të gjithë kanë aftësi për shembull të bëhen menaxher, jo të gjithë kanë aftësi që të jenë lider, jo të gjithë kanë aftësi që të kenë aftësinë e organizimit. Dikush mund të jetë një teknicient shumë i mirë dhe mund të qëndrojë të jetën dhe të ketë një të arrisë kualifikime, të marrë dhe të ardhurë shumë të mira për jetën e tij, të jetë ndërkohë dhe i sigurt dhe i garantuar. Prandaj ajo që un pasha të ditë ishte realisht një mrekulli. Do me thënë, nuk mendova që do ishin rreth 100 veta që erdhen, nuk mendova që të gjithë institucionet e arsimit lartë ku bëja pjesë dhe unë do ishim aty për të përballur në thonjza me biznesin, nuk mendova që biznesi u emocionua aq shumë kur pa dhe kuptova një gjë. Për zyrën e punësimit dhe për të këshillimit ka nevojë jo vetëm institucionet e arsimit lartë që t'i zgjedhin si partner në vimësinë e punësimit për studentët e tyre, por ka nevojë dhe bizneset të cilët për te fakti të nevojës për t'i krijuar lidhjen, ka nevojë dhe për një terapi në grup, pra për të njohur më shumë, për të dalë njëherë nga zyrat. Është si puna juaj, kur jepni lajmin, kur jepni informacionin, nuk e keni vetëm për ta promovuar, por e keni njëkohësisht edhe për të ndihmuar njerëzit dhe për t'i bërë ata të mendojnë në mënyrë think tanku, pra të shpejt, dhe të kuptojmë që të gjitha eksperiencat që neve duhet i kërkojmë jo duke parë nga pozicionimi se ku do ulemi dhe çfarë do marrim, po sa jemi të aftë për dhënë, si duhet ta japim këtë gjë dhe si duhet të realizojmë pritshmëritë për ta marrë këtë gjë. Prandaj unë përgëzova i vend dhe sinqerisht jam ndjerë shumë e lumtur dhe thash që kemi bërë një emision më përpara dhe kam thënë që të rinjt janë më të mirë se ne dhe kuptova që elementi pozitiv, të rinjt janë ardhmja e vendit. Po, dhe realisht kur i promovon dhe kur beson, atëherë ti kupton që jo vetëm ata kandidatë që ishin aty u ndjen të lumtur sepse gati 20% e tyre u punësuan vetëm thjesht me prezantimin, po un jam shumë e bindur që në fazën e dytë të masterclassit që do bëhet sipas niveleve dhe pritshmërive dhe kërkesë ofertës si ka tregu, do arrihet që niveli i tyre të jetë më i mirë akoma dhe pastaj pse jo të përdoren edhe manualet e trajnimit, të cilat do të ndihmojnë shumë njerëzit për t'u aftësuar, për të ditur se si ta menaxhojnë veten, se si ta japin në thonjza tashesin të tregu punës dhe çfarë duhet të fitojnë në mënyrë që puna të mos kthehet në stres, në temën që do ta diskutojmë mbas sa ditësh, por puna të kthehet edhe në të kënaqshme, edhe në të dobishme, po edhe në kualifikim. Një iniciativë vërtet shumë e mirë dhe për të marrë shembull pikërisht punësimi i të rinjve, të bëhemi pak si stili evropian apo amerikan, ku të rinjt fillojnë të punojnë herët për të kuptuar vlerën e lekut, vlerën e punës dhe mos gjenden të papërgatitur kur mbarojnë fakultetin dhe thonë që oh, këtu s'ka punë, unë duhet të largohem. Kështu që faleminderit shumë për çështën. Faleminderit juve dhe shumë mirënjohje dhe shpresoj shumë që të gjithë shqiptarët mos i lënë vendet bosh, sidomos turizmin, se po kërkon shumë, po për po vërtet po vuajn. Turizmi tani po vërtet, prandaj njerëz mos u ankoni për lekët pasaj dhe mos thoni që jemi në krizë, po ja ku është, ja sheshi, ja mejdani, ja dhe çelo kapidani. Faleminderit shumë. Faleminderit.